Shikosin ruar, ju përshëndesim këtu nga qendra katolike Santa Cruz në Sukruq, ku ne sot kemi ardhur që të përcjedhim disa seminare për të mësuar në fakt më shumë bito, ku është viti 16 me radhë që Pater Franedusha organizon në seminare ligjërata të ndryshme për çiftet e paramartesore. Pra që ti përgatis ata me tematika të ndryshme për të përballuar me sfidat të cilat vinë pra gjatë jetës. Atëherë, siç kemi mësuar, pjesa më e madhe çifteve të cilat do martohen si vjet, pasi që dim që ky është sezoni ku dominojnë dasmat më të mëdha, kanë interesime për të ndjekur ligjërata të tilla. Për të mësuar më shumë, ne do bisedojmë me Pater Franedushaj. Po 15 vjet, kjo është 16 vjet. Faleminderit Zotit, po thuj 95% qitave paramartesor kanë marrë pjesë në seminar, është për mua i rëndësishëm, bërë konvrejtësillet e ta shumë i mirë, e mirë se ardhun, pra se janë temat, tematika e jetës, praktike, dhe më thanë, për çdo njeri, për çdo kom, për çdo fe, për çdo krijesë, që jemë njerëz, është e nevojshme me di diçka ma shumë, që ka i pret në hapsinën e ti hapit, ose hapsinën të arshmen, hapin martesorit, cili thonë, i kemë këtë shprejhi, këtu në melësi me adi të opështu në omaron, pra mos me pështu, as mos më rrume me nërë të gjanë, që është jashtë sa mujmë diçka me informuar sistemin me ndorë, sa mujmë me njoftë vetin, edhe me njoftë personin tjetër me cilën ka me thamelu kënorën e martesës. Unë e kam vunë këtu një farë fotografie shumë e rëndësishme, anija, ndoshtë një ndërmatu mëllat anije botnore, e cila kalon kanalin, ku përhen e parë në historin e navigacionit, kalon për këtë situatë shumë të vështirë, e këtu është në epicendër dia, jo friga, ki veti shpirtnuar, ki veti menduar, edhe shumë herë riskon njeri për me arrit diçka njëtë. Unë për si mjetë kam zgjellë këtë temë, që ka shumë e rëndësishme për jetën familjare, sa kam e udashtë të njetën martesore, me kaluë për kanal të ngusht, me kaluë për ngushticën, për shtirësinën, për vujtje, por kur ka kalu, dhe me thanë kapitani i anijes, me gjitha të anijes, qëllëti ka ullë heqë, e ka thuj akullin e shtirësinave, pra familjartë, nesër, këta janë tjenë moqe e varza, cilë tjetojnë, si shdo të nxinin familjartë, e nana e baba, ku janë, si shdo të si fmi i vogël të mbajtën, ndurët e nansë, por të kur martohësh ke obligime tjera, dhe tyra tjera, nuk është tjetë e kolajtë, por mos me pas frig, me dit, me mënua, me bashkëpunua, me pyet, me u informua, tu ka gjithë fa radarsh, por radar i thot, no, stop, por thot, okej, du me esprovua. Për shdo vjetë kom në plan tema me njoftu e vetin, gnoti se auton, thonë grekt, njoftu e vetin, du me njoftu dikon tjetër, du me pa punë me dikon tjetër, njoftu e vetin e para. E dyta, me njoftu edhe anën tjetër, kush është personi me cilën dëshërme e kalu jetën. Tjetër gjanë, që ka duhe me ba, themelujmë familjen, për me themelu familjen është edhe anën tjetër e medaljes, flia, sakrifica, kuptimi, nuk duhe me ba prejtet copy-paste. Nuk mërësh me kënë kopje eme, nuk duhe me të ba papagaj. Kvak, me ba të kvak. Pra, qështja është, a mujmë mu marvesh, gjithmonë, me lypë falje, mos me pajmet, të fali për s'kom të harru se t'i rëgjallë, pra sa jo sa varra. Unë kom plot varra, shpirët jeme, men jeme, por sa i lëntu, kur neshen dy varra, ani asë mujmë e shku ma te se ka frigë. Qëka ka me ma? Ka me metë, dhe ka me kenë një, si me thonë, një katastrofë historike, së mujmë e shku ma nejna, kush mujmë e kalu që janë halamet kulisash, halamet shkamiesh, një është dhe jetë familjare. A du me lanë përgjys kënë orën, du në muda,
kur e përzelë zoti fëmijën, që ka duen me fëmijë, vujnë fëmija, fëmija nesër pa nanë, pa babë, as të nana, as të baba, herë të nana, herë të babë, më thanë, qartë e goditë si pjetër mullit, kur gjënë s'kanë bojën, mërdu kanë bojën dazëm, kanë haqëgjua, i marë, ka marë, i marë roqe, a për duen me jetua si kryesat zotit, si njërës me sistemin mendor, me shpirtin, si o kalon i mali zot, e këto janë gjënat cilat këmë dëshirë me i njoftua, pra trupi, shpirti, lemenja, cilat e përmbajnë njeri unë. Pra, sa që investon një njeri për trup, një gjithë me investua edhe për menje, edhe për shpirt. Unë, shkoj ka vetja. Sa kom hargju kohë me urua, me ulla, me uvesh, me pastru, thojt, higienën, me hangrë, me pi, me fjetë, një që më do të me menu dhe për shpirt. Lutja, pastërtia shpirtnore, ndjenjat, qëtësimi ndjenjave. Pra, këta njës të ri nesër, kur fillojnë jetën bashkërtore, e cila shumë ndalim me atë jetën familjare deri tash. Ka në obligime. Kjo len vajza, len nanën e babën, shkon të burri, martohet, familja, atje ka me gjithë vihrën e vihrën, ose familje e male, si ka me u gjithë. Këtë dhëtë me pas një farë informacionit, një farë dijet, se nuk mujt është me kenë the best of the world, vetë, ma i miri, ma i dishimi, ma i bukra, kështu ka me kenë, kështu ka me sëno, kështu ka me dhe ba, no. Në gjungull, pra, do me folë, për mu shumë që e rëndësishme me u marrësh, me tenj e me folë, të dy parë, ju vërsh njëra parë. Obligimet familjare, nesër ka me falë zotë fëmijën, qëka ke me ba nesër kur thonë, mjeku e ke e fëmijën mongoloid, ke e fëmijën qërë, qëka ke me ba nana e baba, kanë me hikë fëmijën, kanë me ba masakër, a kanë me e prenu me aftit ku fizu me se u ka fali mali zëtë, bela në pështimi i tynit, bela në shkallat e parinzit në këtë fëmi, kush ke me da zëtë ati fëmijën të nesër, si kanë me prenua, si kanë me marë, gjatë gjendje shtatë zanis, si ka mu silë burin dhe nusës dhe gruës, si ka mu silë familjen dhe gruës e cilë është nana e fëmijut, që ka ke magër, që ka me pi ndjenjat, më thethë, thaqë, qpifjet, vrasja në bohe, pasësysh, ta në ndikojnë në bebi. Unë më një me thonë se ta 17 vjetë që ju lëheqi këtu para shkollën, në përgjithësi, është mungese male e edukatës në familje, dhe më thonë, qeshtja është të pasojat të fëmija nesërë. Pësa është fëmiu hiperaktiv, pësa është fëmiu me autizm, pësa është fëmiu me Down sindrom, pësa është fëmiu me pasoja, fëmiu është i pa fajshëm, a thuj e kemë bëna fajnë gjatë në të mujëve të shtatë zanis. Pra, në këtë seminar, çiftat, paramartesor, kam me unjoftua, kam unjoftua çështja medicinale, çështja psikologjike, çështja shpirtnore, çështja njerëzore, pra humane. Si ke me i dalëzët fëmijut nesër, kur thot mjeku, do të me hjek fëmijun, tek janë martua, mas vjetet a dytë ka falë zoti në krahënorin të tëtë, e thot me hjek fëmijun. Kamerat fikt, kamerat pika. E si mu i me pështua, mos me hup shpirtin, mos me hup familjen, mos me jetu me varra, që ka për mu e zhjoja me shtirë, njetën teme me shtaraket e njerëzit, edhe të vetja, kur jeton me varra, në mene me varra në shpirt, tu mori kjo vëtë bekua, rak, kjo për të beku, ose ke morfium, ke ilaqe, ke operacionin, për shpirtin, për shpirt nuk kem shumë specialista, mjeku, neurologur, psijatri, bojnë, bojnë, me ilaqe, edhe gjithë ma tof, po do të më këthu në realitet, për këtë arsye janë specialistat etnik shpirtnuar, si ke me shërua varat shpirtnore, inadi, gjelozia, nëse ka me fillu e njëri prej ty në të fiton informatat rejshme, desinformacione, kom tje se ke e ban këta, ka të resa hazër, dasia hazër. A mujmë me ban gjanë që mos me shkuën të keqë, për së janë edhe seminaret, pak me ditë ma shumë, ka dalë, uajqë, prit pak. Pra, sa e njoftoj se e njo vetin, sa e njo bashorten, bashortin tem, edhe qka kem për princip, për me themelua familjen, a duhet me përtyp shumë, kapetani e kësa janie, është i parin historin, i cile ka kalua këtë kanal. Pra unë thëmë shumë, e këte janë njërës të ri, njërzit e shkollës, njërzit e diesh nësh
kamet e dorët, psiha, shpirti. Pra këtë një dhëtë mullat ashtë vullnet, dhëtë mullat pak di, dhëtë me i përkra. Kisha i përkra në sifretën, po thëmë të ashtë 16 të vit i përkrahim para çiftet paramartesore, pra sërës ashtë e nevojshme, është diku që u delë zëtë. Nesër ashtë pyetja tjetër, kur fillojnë dhe katresat, nana i delë zëtë vajzë, vajzë ashtë këtë nana, plotë thesin me gjana kundra burrit, nana ka medalë zëtë, kjarë të baba vajzë, prindë kanë medalë zëtë, baba e nana djalit, vjen të mos marveshja të taksiradi. Pra, si mund të gjana me i kalua pa pasoja të rëzikshme, nesë nështë alkoholin pyeti, droga, hordheqet, më thetë, thaqë, mos marveshja, du me kënë shumë i kjartë, si burë e grune, si du të me kënë në tavolinë, telefoni, takolina, qelësat e makinës. Kjo ka lanë shpin e vetë, nanën e vetë, hisën e vetë, ka shku të burrive, të ati ka hisën, shpin, takulinën, makinën, bashkë. E, kështu ashtë për mua, dhe më thatë, si e paramenoj vetë, si edhe unë kom familjen të me franceskane, në barë botënore. I takoja i familjes, i respektoj regullat franceskane familjare, pra i takoj dikujna. Për të syve dhe qështja tjetër ashtë, nuk është veç martesa dazma, që i ban dazmen. Atë natë kryë dazma, harru e vjenë qanicën, e s'ka mu përdorë ma, i shalës përdorët ma i herveq. Pra, nuk është vetëm dazma, ushqimi, pia, dekorimi, ngishta, a e vetëm atë ditë, por si keme i tu pas aty, a keme rësputu o zëtë, a ka zëtë për ty, kush në zëtë shpijet, a ka zëtë për ty në familjen të atë, a lutë, a që lutë, papa Benediktja që lutë, s'ka frigë, pëse kanë frigë qiftat, pëse s'lusin. Kjo është qështë edhe për që ka banë seminari. Patër gjithashtu duhet të di se sa po ka interesim nga qiftet e reja që të paraqiten që të jenë pjesë këtyre seminareve, dhe pa tjetër duhet të dim dhe numrin e seminareve të cilët ju propozoni që ata duhet të ndjekni. Nuk duhet, por faktikisht atë që ka pesho, 100% janë rezistruat e prati. Tanë qiftat si mirë që janë rezilë, janë të ju rezistruat, sot në takimi i dytë, dhe ja konë lanë mundësin me kënë sonë, dhe në sërprama në tëtë. Pra se një mënyrë shëtësnore, vlaznore, nuk është i obligushën, pra shumë i mirë, i mirësarë, nuk të vetë i komë thira në lemru me shumë dëshirë, me shumë vullnet, nuk i të ndonë kush që do të më ardhë, pra një mënyrë faktikisht familjare, këtë jam frati ty në këtë i një popullë jam, në botën në bardë, më thana, i bajmë zë bashkut me gjithë qifta kemë, dhe më thana, shumë shtete të fejuomit, janë ranë është muslimane, tjetra katolike, ortodokse, evangelike, ose një fejë tjetë, dhe më thana, kënë gjithë shumë e mirë se ardhën për me unë i mua, formimi i familjes për të ardhën, në thonë, u komë thana, që është në startë, faliminerë zoti që i kemë njërzit normal, që i martohet vajzë e djalë, burë e grua, venë kënor, e jo me këndë ekstrem. Ashtu që është një gjanë shumë me bukur shumë pozitive, gjithë qiftat janë lemrua, dhe mundi me thanë se 95% kanë marrë pjesë në seminaret është 16 të vjetë. Dhe paka shumë më njëftuam me temat të cilat i keni përgjedhur, me ato tematikat, me probleme, çështjet e cilat jeni duke i parapregeditur, por kryesisht në përgjithësi besoj se edhe nga vetë kontakti me ta që kanë mundësinë edhe të bisedojnë, të shkëmbejnë mendime me ju, si shihni këto çifte të reja, janë të përgjeditur? Po, janë. Si mentaliteti? Janë, jam shumë i lumtur, tash 16, unë s'kish me tenduar se nuk është kollaj, me të një paratynet, dhe me thanë këtë kohë, dhe sa shkojnë në martesë se i fjalë që një fjalë të rëzënë, do të me kënë shumë i meqëm që ka me ufrua këtë e njërës tri, kënë është tashmenia e botës, tashmenia e kishës, e malsis, e komit, e gjithë kujna, i fjalë mundi me e varrua, i fjalë mundi me e pështu, pra që ishtë një është sa, kom unë kivet, fe, di e kuptim, por mundi me kënë shumë i lumë të në feedback, mas 16 vjetë, ose 16 të vjetë, sot i bjen fëmijën të vetë qifta që janë martuat para 16 vjetë, më thënë janë fëmija të unit në parashkollën tonë, kanë shku në shkollë, kemë kontakte, marlanjet me fratin, me fretin në shumë të mira, për nësë, na veç sa ja kemë nisë, po zamë unë tonë këta që i po i shofin jo ka herë,
kanë fëmija tanë, më thanë, në është një dashuni e malë, si me kenë ropët e shpisë, ashtu që unë në mundohem të mos me kenë asme në malë, as krenar, as më ushit di urti, është një recept i jetet, cilën të shëtja u ofroj, që i ka mu vje shumë, që të mune kanë kontaktin me fretnit, me kishën, ku do që i të lepë, ke mu mënu, asa adimet mujmë, të ashtë i merë që i marë qithë kushën, vetit e të thëmë, ta një jetën mësoj e nuk di shumë, por mënohën adin mula një farë receptit që janë shumë i mirë, është qeshtje medicinale, qeshtje po e përstis, qeshtje shpirtnore, qeshtje e cilat banë të ljumë të ne, banë, unë thëmë, bravo kjo, të kam kënesi që i martohi, thëmiloni familjen, i një qënosht, i një të natyrshëm, bravo kjo, do të mundhëm pak zemër, pak i vetit, është për mua seminari për amartësorë. E të kimi të, dhe së që i ka me, do të sa, a shikë të, po, po, filojmë, si që funë që të dhe me lutin, në më tati, e të birin, e të